Shkus të ndëruar, përshëndetje. Do të flasim sonte për marveshën e arritur mes Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në studio për këtë temë kemi të ftuar Rrustem Mustafën nga Partia Demokratike e Kosovës. Zoti Mustafa, mirë mbrëma, mirë se vini. Mirë mbrëma, mirë se vini. Përveç juve ka pasur edhe antar tjerë të Partisë Demokratike të Kosovës, cilët e kanë dëshiruar një koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Mirë po, ju keni qenë më të bindur se një koalicion i tillë do të ndodhë. Kjo ndodhi pas 6 muajve. Ku bazoheshit në, apo cilat ato ishin ato pikat ku ju bazoheshit se do të lidhet një koalicion i tillë? Ju e cek shumë mirë, shumë njerëz nga të dyja partit kanë qenë të bindur, se është mundësia më e mirë që t'i jepet vendi koalicioni Partia Demokratike Kosovës dhe Lidha Demokratike Kosovës. Ka zgjatja vonesat që u bën në kohë, mund ndalluan dhe më bën pak më të zëshëm se zatë tjerë, në mënyrë të vendosër kërkoja në gjitha kohë, që mos humbët kohë më shumë, por të shkohet me krimin e institucionit. Ka qenë lehtë për mu të bazohëm nga se po bën një kohë dhe unë po merë me politikë, duke qenë pozitë për t'i përfaqësuar njerëzit nga një subjekt politik që është më i madhi në vend, po e themi, ne duhet të analizojmë faktat dhe rrethonat në cilat përjetojmë. Faktat dhe rrethonat në cilat përjetojmë kam bo me besu mu e se ky koalicion i madhë është i nevojshëm. Ato faktat janë vendi ka një tradit të animo që 15 vitit të dheqes, por do si do ka ardhë koha që duhet vendin të përbalët me sfida të reja, me rend, legjë dhe disiplin më të mirë shtetë ndërtimit, duhet përbalët me të ndërtojmë rrugën, infrastrukturën rrugore për të shkuar drejtë Evropës, dhe janë një vargë vendimesh që duhet meren për institucionalizimin edhe funksionalizimin e institucionet dhe ligjeve në vendin tonë, të cilat të mos dëshmëresh duhet vinë nga një qeverisje me numra kualitativ, që të thëtë kanë shumisën kualitative, plus minoritetet që i garanton kushtetuasi edhe këtë mundësi... Qëfar në kumëtëni me shumicën kualitative, zote... Këtë mundësi e jep vetëm Partia Demokratikë Kosovës, bashkë me Lidhën Demokratikë Kosovës dhe minoritetet. Shumicën e thjeshtë është marja e vendimeve të përgjithshme me 61 votë. Shumicën e kualitative duhet të kaloj 81. Dhe këtë koalicion, duke qenë dy partijë të mëdhaja, koalicion i madhë, bashkë me minoritetet bëjnë shumisën kualitative. Po ka tani... Kjo qeveri do të mundet tjetë komode në vendimore dhe do të mundet të përbalët me sfidat me vendimore që qëfar dhe qofsh në ato që janë nivellit të shtetë ndërtimit dhe të zhvillimit më të tjash. Nga deklaratat e sot me të liderve të partive të bloku të tha se dyshimet e tyri këshin filluar për ndarjen pra të blokut qysh para rrëth një muaj. A kishte biseda dhe para kësaj kohë me antarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës? Ne si njerëz jemi linë dhe rritë bashkë në gjithë vendë. Kemi punua në kushte edhe të para luftës, edhe të luftës, edhe pas luftës bashkë. Edhe njihme mirë në zvetë edhe në bisedimet kanë fillua edhe para se të përfundojnë zjedhë. Njerëzit, por u gjendën para momentit partit politike interesant me tjetë qërshur, unë e këm pasonë edhe me herë që nga momentet e inatit, nga afekti, duke mos ditë me pravua se si të kompenzojnë humbjen e tyre, ata kam pakajua një marveshje politike, jo me përcil dhe me procedurat demokratike, që përfundaj, që përfundaj. Por unë, por të mos u kryë prapa, duhet të themë se është koalicioni vetëm i mundëshëm
nga partitë shqiptare, që ka mujtë me e bo shumizën parlamentin e Kosovë, bashkë me minoritetet që i garanton Konstitucja, të heqin vendin për tardhën. Nuk sot, kemi pas rast tjetër ku kishte me ndodhë shumizën. Sot kryetari i PDK-s, pra edhe kryeministri i Kosovës, i tashëm Hashim Thaçi, tha se tani më kanë formuar grupet punuese, të cilat do të merren me ndarjen e përgjithësive dhe të ministrive, por edhe të tri posteve kryesore. Çfarë, cilat janë ato pozitat, cilat postet e mëdha që do t'i takojnë PDK-s? Duhet na tani po merrem me institucione politike dhe politika është mundësi. Mirë po, kjo mundësi nuk është provuar ende, ne sa po përfunduam takimet dhe krijuam komisionet. Komisionet janë për ofruar punë me partin të koalicionit Lidhën Demokratikët Kosovë dhe të nëzirëm njerëzit më të mundshëm që kanë mjë përgjegjë sfidave të kohës të reja dhe ekipi tjetër që të të ndërtaj programin dhe prioritetet me cilat do të mirë të qeveri jashme. Na nëse merim sot me emra se kush cilin do tjetë në qëfar dhe pozite, ne do të ahumë bënim kuptimin e aty në grupe punuese që në tavolin do të punojnë nga nesër e tutje për cil vendimet e duhra, propozimet e duhra për të ecë matutje për ndërtimin e qeverisë. Mirë po, nga zyrtarët e LDK-s pothuajt se posti i kryeministit do t'u takoj atyre, kështu u tha edhe me një komunikat mbrëm pas marrëveshjes arritur mes dy partive. Çdo subjekt politik i dëshiron pozicionet më transeshme. Zgjedhjet kanë prodhuar një fitues, u konstatua më herët edhe u pat nevojë kësaj radhe dhe nga gjykata, është Partia Demokratike e Kosovës. Dhe se cila do të pretendoj që mundësisht merë pozicione më të dëshirueshme, më të mira në qeveri. Por dihet mirë filli që do të jetë një ndarje ashtu siç është po e pozicioneve, por unë nuk po du me saksua dhe nuk po du me folë për sot, për pozitat e askujt. Unë jam i sigurt që ne, bashkë me Lidhën Demokratikët Kosovës, të ndahemi mirë nga kjo mundësi që na u ka afruar dhe do të qeverisim vendin drejt sfidave të reja. Si Mustafa, pa mendoni se mund të arrijet një marveshje pa e ditur se kujt do t'i takojnë postet apo pozitat kryesore? Parimisht, janë disa njerës që nëse i shohin llogarit se si funksionan demokracia dhe politika në botën e shqytrume, dihen, por unë nuk po du me rëndu momentin para se t'ullin ata në tavolinë edhe them dë mos do. Ne është qartë se synojmë pozicionin e partë kërë ministrit. Por nuk po du me elaboru matutje, po du me thonë që ne do t'jemi bashkëpunues edhe do të konsolidojmë gjitha mundësit për të dhe qeverin mandat nashë. Sigurisht se keni parë sot deklaratat e liderve të blokut, zotit Kurti, pashtu edhe të zotit Haradinaj, për koalicionin mes PDK-s dhe LDK-s. Duke, ata pra qujte një koalicion i cili do të vazhdoj rrugën si që qujte në ata të keqe të qeverisjes e vendit. Unë ndihë mirë që ka arë të kjo koalicion, ndihë mirë që edhe opozit në vendin të në tani më është kryuë si opozit që do tjetë konsoliduar dhe besoj që do të arri i dire aty që shumë gjona në rri kujdestar dhe në shtynë drejt mirëbomje së punve tashme që në presin dhe nuk po du me i komentu se me jo thonë drejtën dinamika ka qenë aqë e modha dhe nuk i kom dëgju. Nuk i kom dëgju këtë deklarata, por si të që tjetë është moment i reflektimit pozicioneve opozit-pozit. Unë kisha me dëshiru vendet qësh i dëshiraj, dhe i kam dëshiru qeverit mirë, është i dëshiraj edhe opozit mirë. Për 5 muaj patë vlerësimet ndryshme edhe nga analistet, por edhe nga të tjerët se a do të përfshihet, pra a do të përfshihen
ambasadat e huaja që janë në Kosovë në tërë këtë proces për krijimin e institucioneve. Si e keni parë rolin e ndërkombëtarëve në këtë proces? Më thonë drejtën, gjithë ta muaj që shkuam, por shumë njerëz në politikë bërë në vendit tonë, edhe nga Lira Demokratike Kosovës, po edhe nga Partia Demokratike Kosovës, kanë qenë muaj të angazhimeve, ditë angazhimeve, dhe ka jo është bërë një punë e madhe për të kriju ambient që këto dy partit politike të qeverisin bashkë. Onë është haqo baja ge mundi madhe. Në kohën e fundit, veçant për dalloj kryeministri, ka qenë i përfshim dhe nuk ka qenë punë e lehtë për të bërë. Do si do, kemi ardhere të nevoja për të nga tregu rrugën edhe disa nga mesh nërkëmëtar për të nga mështetën këtë vizion që sa për përmenën për krimin e qeverisë, që po i themi tash edhe stabilja dhe që garantan zhvillim matutjeshëm të shtetit edhe të institutë mekanizmave shtetërën përgjithësi, kanë ndihmue, kanë dhonë shtytje, por vetë njerëzit e vendit tonë janë njerëzit që kanë shty vendimet deri këtu për me orë koalicioni, me mështetjen e me gjithëto. Kush do t'jenë është diskutuar brenda organëve të partisë, se cilë do t'jenë ministrat e partisë demokratike? Jo. Ende, sa një optimist, kur do t'bëhet seanca dhe kur do t'dijen emrat e atyre që do t'jenë pjesë e qeverisë? Nuk është mirë me marë me parashikime, por ne sa po kemi fillu grupet punuese, unë besoj që gjithë e dimi se duhet të nxjerrim përfundimet shpejta dhe sakta në kohë, unë po du me lidhë dhe me ditën e flamurit, ditën e fesis kombëtare, kisha dash para fesis kombëtare të jemi me të shkojmë në seancë. Qëfar pritni që me qëka do të balafaqohet mësë shumë të zotë Mustafa kë koalicion dhe do tjetë në gjendje që ti aprovoj gjitha ato ligje, pra është spari edhe ligje për fësëkën, pastaj është edhe tribunali, është edhe qështje shumë tjera pra të rëndësishme. Prioritetet si mazë gjitha gjitha duhet jenë këto që për i sëpoj përmende. Rendi, ligje, edukimi. Edukimi nuk është pak me potencuë dhe me cindra herë, jo vetëm ne, po dhe media, se kemi nevoj për edukim shumë ma sistematik, ma qytetrus, ma zhvillimur, dhe në fund të dhe zhvillimi. Unë besaj që gjithë këtë sfida, do t'ja dalim. Do t'ja dalim shpejt edhe në kohë, edhe do të kryojmë dinamizëm për me nëzonë kohën e humbër, nuk është pak se ja kemi marë vendin një gjysë viti, 6 mujë, besaj që do të kompenzojmë. Nuk është shumë problem kryimin e ligjeve, nga sa të politikë bërja e nëzjerë dhe i vu shpejt, të ke fundet nëzjerë e ligjeve të reja së duhet të komunikaj me legislacionin e Europian, dhe nuk është sëtë shumë ideologi për me nëzirë një gjegjë, se se duhet jenë të krahasush me vendet e regionit, po edhe të Europës, ato komunikujnë me zvete, por unë kësha me honë se na kemë nevoj për edukatën e shtetë ndërtimit e shtetë borës për ti funksionalizue ligjet që janë edhe që të ndërtojnë funksionalizimin e liqëmërisë në vendin tonë. Rendit, ne duke e ditë se tani mo e kemi qeverisjen me kredibilitet në altë politikë dhe moralë, unë besoj që do t'ja dalim me gjithë të sfida rrënë legjë po edhe duke. Për fund edhe një pytje, stajni optimist, sepse ende nuk janë kryuar dhe nuk janë votuar, po nëse kryuan këto institucione dhe me këtë koalicion, nëse kryuan edhe kuvendi edhe qeveria, stajni optimist se do t'a qojnë dhe një fund mandatin këto institucione 4 vite? Po, me sa shahënë është në interesimit dyja onve që të prejhet mundësia njerëzë që në qëfar të formet kanë keqëpërdur mundësin e pozicionit,
të mos jenë në këtë mandat qeveritar, dhe kjo jep shpresë edhe garanton mundësin për me shkuat deri në fund mandatit, dhe nuk besoj që do tjetë problem për me shkuat tutje deri të mandatit, por unë po besoj me këtë legislacion, me këtë mundësit që jena jep koha edhe koalicioni me politikat qarta, ka me nashtuar rrugën për me ngritë standartet deri në atë nivel, sa në të kërinit të kryojme rrugën për Evropë pa hezitime. Do të shihet qartë, se do të hymi në kohen në autostradën një kohëshe për Evropë, ma lehtë edhe ma shpejtë. Unë jam shumë optimist që me këtë qeveri, me këtë mandat, do të përfundoj përgaditja e rrugës për Evropë atje ku është synimi gjithë qytetarëve dhe në tonë. Si Mustafa, falënderoj shumë për kontuaj. Falënderoj, nga ju. Falënderoj.